eden Zagreb të organizuar nga shoqata Nëna Tereze. Në vjeshtën e vitit 1990, Shkurta bashkëpunon me një firmë tjetër private të re, por shumë profesionale dhe prestigjioze, Mega Medium. Fryti këtij bashkëpunimi del në dritë albumi tjetër, Mbahu Nëna, Mos Ke Frikë, dhe prap hiti i madh me të njëjtin emër. Pastaj edhe video programi i parë Këngë Lartë dhe këngët e Shkurtë Fejzës në këto albume bahen këngë të cilat do t'i këndoj masa e revoltuar shqiptare pas okupimit të Kosovës në fillim vit të 90-a, gjithsesi në fund vitit 1989 nga regjimi Miloševićian i çetnikëve dhe barbarëve serbë. Por Shkurta nuk do ndalet me kaq. Ajo vazhdon që në vitin 1991 dalë në bashkëpunim me kompozitorin e njohur nga Tropoja Kol Susaj dhe të sjellë edhe një album për Mandhenjë, ndërsa kaseta detyruhen të shumëzojnë në Sarajevë, sepse fabrikën e kasetave të RTP-s e kishin uzurpuar serbët. Gjatë rrugës prej Sarajevës, policia serbe i konfiskon 30.000 audio kaseta dhe originali ishte konfiskuar. Andaj detyruhen që edhe një herë të përgatisin tërë materialin me orkestër dhe regjistrimin e programit e bëjnë në Düsseldorf të Gjermanisë në pranverë vitit 1991. Këtë vit pra, me 1991, një grup studentësh organizoi një turne në Kroaci për qëllime humanitare dhe si zakonisht Shkurta bashkangjitet dhe tërë turneja shkon në për tërë Kroaci pa asë të kompenzim. Në për gjurme të dare danis do të ndezi arrin Kosova dritë për ty Ibrahim Rukova. Dritë për ty, dritë për ne, kemi një djele një atë, kuna pretë në natë e sopra, kuna lilë kënga të votra, të votra. Në vitin 1996, me Shërete Behlulin e bëjnë albumin e përbashkët 20 vjetë për ju. Pasi më parë me 1995, kishte regjistruar këngën Kushtuar me Gjimtari, Qka ka zogu, që po qanë, por në vazhdim e bëjnë këngën Metje Ska dhe albumin e titullon Vdekje Ska, sepse sa do që t'i kështohemi, nuk do të prenuar vdekjen dhe në mështrimë. Në 1997 del me albumin Ne kam emrin Kosovar. Dhe këtë vitet e 90-a ishin shumë dëbujshme. Faktikisht, ajo periudhë në okupimin serb bën që edhe fanatiku më i madh të shpërthej, të dalë nga gjoja për të dëshmuar se është shqiptar. E në vitin 1998 editon albumin Bashku i Krushit për Kosovën, për këtë vit vjen edhe albumi tjetër me Shërbetën në Këngë Lartë. Lufta e gjen në mëshetisht, dhe kja është histori më vetë. Kështu, dhe të vitin 1999, dhe të dalë me albumin tjetër në Pragë të Lutës, Këngë nga Zemra. Dhe kështu, po thëmë, aje përmbyllë një fazë, bashkë me këtë fazën historike të zhvillimit të ngjarjeve politike në vend, aje do të përmbyllë një etapë të tërë këngësh me tema
fuqishme, nacionale, revolucionare, që bashkojnë turmat për një ndryshim të madh dhe pozitiv. Ka shku mendja për me kënu, një këngët bukur djallë me ty, zanin e torna me bashku, këngën e shpirt kena të dy, zanin e torna me bashku, këngën e shpirt kena të dy. Nga mari zemrën shumë një tuj makëzu sa tim gjallë ka nga zërnali e jam prazë bashku me kënu sa tim gjallë ka nga zërnali e jam prazë bashku me kënu. Lufta e fundit dhe qlirimi definitiv nga zgjedhja shekullore serbe e Kosovës, të them shekullore se të duket si një shekull i tërë, ndoshta me më pak vite ishte shekull në nërëbrinë serbe për Kosovën, dhe fillim vitet e milenjumit të ri nuk e ndalin në shkurtën, aja vazhdojnë edhe ma të tje. Por krahësaj do t'lindin edhe emra tjerë, emra të ri, që do t'i bashkëngjiten asaj në fushën e madhe të krijimtarisë artistike, por që mund nuk do t'a kenë ndoshta efektin aq të madh edhe ideor të masat e qliruara në një mënyrë nga zgjedhja dhe tutoria e ndo një ideologjie si që është ideologjia Lidhjes Komunistëve të Jugoslavisë apo edhe qëndrimet serbe të shtetësisë serbe mbi krahinën atëhershme të ashtu quajtur e Kosovës dhe Metohisë. Son. Shënrita i djel dhe burimi i këngët lugjeve i për cjel. Hej, fort po ngro ky djel edhe trimat në përmen mi sjel mi për dhe. Nga ky djel i tokës sine shëndrisin shekujt me agime dhe na gambi i shqiptarit zjar flakëron. O, ku kosit i është Shqipëria ime, o, fisnikja për migur, rjevë në këngë e ligje e rime, vale lorëta me nuk do të mund të pranoja kur sa do që të isha një njëri që ka kontribuar shumë për luftën dhe qlirin e Kosovës. Nuk do të mund të pranoja kur të jenë veteran i një luftë
të fundit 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 të e popolo in Kosovo. Ajo dha contributin mas mal dhe më të shmushën në të drejtën. Prandaj, nëse dikush për të meriton të titullin e veteranit, a ka po armën në dorë, atër e shkut të tejta, sepse a e përdoj armën në të të qeshme për të ndritër për të dhe i zërë qakim shqiptarë në Kosovë për të vëdisuar generata të tëra në luft për një qërin definitiv nga zirëva serbe, nga tutoria ideologike dhe në nështrimi dhe okupimi serbë që pasoj pasaj në të fitër funditeve të duhetën të vetave të një derin fundë të një të një të një të një të një të një gjysma shpirti ti ajo kohë nuk dhehet mar janë ritmi burra janë bar me zi presu në një takim se je gjysma shpirti ti në Kosove, në Shqipni ndërmjet skena ma kufi të ka motër kush na ngan zjarri e pa në Kosovë, në Shqipni ndërmjet skena ma kufi të ka motër sa tjerë me qarë kush na ngan zjarri e pa në Kosovë, në Shqipëri, ndërmjet skena